Një automjet luksos tip Porsche Panamera është djegur gjatë natës në lagjen 28 nëntori në Elbasan. Automjeti djegur pjesërisht është në pronësi të biznesmenit Elis Bahushi, person me precedent penal. Bahushi u bë një emër i njohur për policinë në tetor të vitit 2018, kur u arrestua gjatë operacionit Volvo 4 për laboratorin e drogës në Brenok të Hasit. Ai u akuzua si pjesë e grupit të aftylajve. Nga hetime dyshohet se Bahushi ka pasur rolin e transportuesit të lëndës narkotike dhe përbërësve të saj nga Turqia drejt vendit tonë. Nga hetimet rezulton se Bahushi zotëron një biznes me trashësh dhe furnizimin me lëndë të parë e kryente në Turqi dhe për këtë arsye, ka dyshime se ai mund të kishte transportuar edhe lëndë narkotike, por ky dyshim nuk u faktua dhe ai fitoi lirinë. Po kështu më 18 gusht, operacioni Forca e Ligjit i kërkoi Bahushit deklarimin e pasurisë, pasi ai ka qenë i dënuar më herët për veprat penale, prodhim dhe shitje të narkotikëve, si dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Aktualisht, policia po vijon hetimet për zbardhjen e ngjarjes në fjalë, ndërsa dyshohet se djega e makinës ka qenë e qëllimshme.